Para se të vazhdojmë, ndalo për një moment. Merr frymë thellë. Ndoshta nuk je këtu rastësisht. Ndoshta diçka brenda teje të solli në këtë video. Një ndjesi, një shqetësim i lehtë, një mendim që nuk të lë të qetë. Marsi ende nuk ka marruar. Por para se ai të përfundoj, një shenjë do të vijë. Nuk do të jetë domosdoshmërisht e zhurmshme. Ndoshta do të jetë e heshtur, por do të zgjojë nga brenda. Nëse ke ndjerë se diçka po lëviz në jetën tënde, nëse ke ndjerë presion, ndryshim, ose një lloj përgatitjeje të padukshme, qëndro deri në fund, sepse ajo që do të dëgjosh mund të jetë pikërisht konfirmimi që shpirti yt ka pritur. Ka momente kur gjithçka duket e paqartë. Asgjë nuk është plotësisht e gabuar, por asgjë nuk ndihet plotësisht në vendin e vet. Është si një lëkundje e brendshme që nuk mund ta shpjegosh. Shumë njerëz para një ndryshimi të madh shpirtëror kalojnë nëpër një fazë hutimi. Gjërat që dikur të jepnin siguri fillojnë të duken të vogla. Fjalët e njerëzve nuk të ndikojnë më si më parë, dhe mendja fillon të bëj pyetje që nuk i bënte kurrë. Marsi është muaj tranzicioni. Natyra zgjohet. Drita fillon të fitojë mbi errësirën e dimrit. Edhe në shpirt ndodh e njëjta gjë. Para se të vijë një shenjë e qartë, fillon një lëkundje e brendshme. Jo për të rrëzuar, por për të zgjuar. Dhe nëse po e ndjen këtë tani, atëherë diçka po afrohet. Shenja që do të vijë para fundit të marsit mund të mos jetë ajo që pret. Shumë njerëz presin diçka të madhe, një mrekulli të dukshme, një ngjarje që ndryshon gjithçka brenda një sekonde. Por shpesh, shenjat e vërteta fillojnë në heshtje. A ke vënë re se disa gjëra po bien vet nga jeta jote? Biseda që po ftohen, plane që po anullohen, persona që po largohen pa shumë shpjegime. Nuk është rastësi. Kur një fazë mbaron, universi fillon të pastrojë terrenin. Jo për të ndëshkuar, por për të përgatitur. Ndoshta je ndjer më i ndjeshëm kohët e fundit. Ndoshta ëndrat janë bërë më të thella. Ose ndoshta po ndjen një thirrje të brendshme për të ndryshuar diçka që e ke shtyr prej kohësh. Këto janë shenjat e para. Dhe para se marsi të mbyllet, diçka do të bëhet më e qartë. Jo përmes zhurmës, por përmes një kuptimi të brendshëm që nuk mund ta injorosh. Ka një moment kur shpirti e di para mendjes. Nuk ke prova konkrete, nuk ke lajme të mëdha, por brenda teje ka një ndjesi, diçka po afrohet. Kjo ndjesi nuk është frikë, është pritje. Është si ajri para një stuhie, por kjo stuhi nuk do të shkatroj, do të pastroj. Para fundit të marsit, shumë prej jush do të përjetojnë një përballje me të vërtetën, një realizim, një mesazh, një situatë që do t'ju detyroj të shihni qartë atë që më pare shmangnit. Dhe kur kjo të ndodh, do ta kuptoni menjëherë. Kjo është shenja. Jo sepse dikush do t'ju tregoj, por sepse zemra juaj do të ndjejë një qartësi që nuk e ka ndjerë më parë. Mos kini frikë nga ajo që po vjen, sepse ajo që po afrohet nuk është për t'u thyer, është për t'u zgjuar. Ndonjëherë shenja nuk vjen si bekimi menjëhershëm, por si prishje. Diçka që e mendoje të sigurt fillon të lëkundet. Një marrëdhënie humbet mbrojtësinë. Një plan dështon, një derë mbyllet pa paralajmërim. Instinkti i parë është paniku. Pse po ndodh kjo tani? Por pyetja e vërtetë është, pse po mbahej ende kjo në jetën time? Para fundit të marsit disa struktura do të bien, jo sepse je i mallkuar, por sepse po përgatitesh për një nivel tjetër. Çdo rritje kërkon hapësirë, dhe ndonjëherë hapësira krijohet përmes humbjes. Mos u kap pas asaj që po largohet, sepse ajo që po largohet nuk ishte menduar të çonte në fazën tjetër. Shenja e vërtet do të jetë kuptimi i thellë se kjo prishje ishte mbrojtje. Ka një zë që nuk vjen nga jashtë. Nuk është zëri i familjes, nuk është zëri i frikës, nuk është presioni i shoqërisë. Është diçka më e thellë. Ndoshta kohët e fundit e ke ndjerë më fort, një mendim që përsëritet, një ndjesi që të shtyn drejt një vendimi, një ide që nuk të lë të qetë. Kjo është pjesë e shenjës. Para fundit të marsit, shumë prej jush do të përballen me një zgjedhje. Jo një zgjedhje të vogël,
por një vendim që do të ndikojë drejtimin e muajve të ardhshëm. Dhe kur të vijë ai moment, zëri i brendshëm do të jetë më i qartë se kurrë. Mos e injoro, sepse kur shpirti flet vazhdimisht, do të thotë se koha për veprim po afrohet. Shenja nuk është vetëm një ngjarje, është një thirrje për lëvizje. Ka të vërteta që i dim, por i shtym. E dim që duhet të largohemi nga diçka. E dim që duhet të fillojmë diçka. E dim që duhet të flasim, të falim, të ndryshojmë, por presim. Para se Marsi të përfundojë, një situatë do të vendos përballë asaj që ke shmangur. Ndoshta përmes një bisede të papritur. Ndoshta përmes një zhgënjimi. Ndoshta përmes një lajmi që do të trondit për një moment. Por pas tronditjes do të vijë qartësia. Sepse shenja e vërtet nuk është frika, është drita që vjen pasaj. Dhe kur të përballesh me të vërtetën, do ta kuptosh se ajo nuk erdhi për të rrëzuar, por për të çliruar. Ky është momenti i zgjimit. Kur të ndodh, do ta ndjesh. Nuk do të jetë një moment i zakonshëm. Mund të duket i thjesht në pamje të parë, një fjalë, një mesazh, një pakim, një mundësi e papritur. Por diçka brenda teje do të reagojë ndryshe. Zemra do të rrah pak më fort, mendja do të ndalojë për një çast dhe do të ndjesh një qartësi që nuk e ke ndjer prej kohësh. Shenjat e vërteta nuk janë të zhurmshme, ato janë të sakta. Para fundit të Marsit, universi do të rreshtojë diçka në mënyrë të tillë që të mos mund ta quash më rastësi. Do të kuptosh se disa ngjarje të fundit nuk ishin të shpërndara pa kuptim, ishin pjesë e një rregullimi. Dhe kur ta lidhësh gjithçka, do të shohësh modelin. Shenja nuk do të detyrojë, por do të ftojë. Pyetja është, a do të përgjigjesh? Sa herë që jemi pranë një ndryshimi të madh, frika shfaqet. Jo sepse duhet të ndalosh, por sepse po del nga zona e vjetër. Para se të mbarojë Marsi, disa prej jush do të ndjejnë një frikë të papritur, një dyshim, një mendim që thotë, po sikur të gaboj. Kjo është prova e fundit. Frika shpesh vjen kur po afrohemi tek diçka më e madhe se versioni ynë aktual. Mos e interpreto si shenjë për t'u kthyer mbrapa. Shikoje si konfirmim se je në prag. Sepse rritja nuk ndihet gjithmonë komode. Zgjimi nuk është gjithmonë i butë. Por pas këtij momenti tensioni, do të vijë hapja. Dhe kur të kalosh përmes frikës, do të kuptosh se ajo ishte vetëm një derë. Dhe pastaj do të vijë momenti. Ndoshta në heshtje, ndoshta në një mëngjes të zakonshëm, ndoshta gjatë një bisede që nuk e prisje, por do ta ndjesh. Një lloj paqeje e papritur, një kuptim i thellë, një siguri që nuk ka nevojë për prova. Gjërat që të hutonin do të fillojnë të rreshtohen. Vendimet që të tremnin do të duken më të thjeshta. Dhe në atë çast do të thuash me vete: kjo ishte shenja. Jo sepse dikush ta tha, por sepse e ndjeve. Para se Marsi të mbarojë, një dritë e brendshme do të ndizet për ata që janë gati ta shohin. Dhe kur ajo të ndizet, nuk do të kthehesh më në errësirën e vjetër. Kur shenja të vijë, gjithçka nuk do të ndryshojë menjëherë jashtë, por brenda teje diçka do të vendoset. Një vendim, një qartësi, një shkëputje nga versioni i vjetër i vetes. Do të kuptosh se disa gjëra nuk mund t'i pranosh më, se disa situata nuk të përfaqësojnë më, se disa frikra nuk kanë më pushtet mbi ty. Kjo është fuqia e zgjimit. Nuk është spektakël, është transformimi i qetë. Pas shenjës, do të fillosh të veprosh ndryshe. Do të flasësh me më shumë siguri. Do të zgjedhësh me më shumë vetëdije. Do të largohesh pa faj nga ajo që nuk të shërben më. Dhe njerëzit do ta ndjejnë ndryshimin, edhe nëse nuk e kuptojnë. Sepse kur dikush zgjohet, energjia e tij ndryshon. Dhe para se Marsi të mbyllet, disa prej jush do të hyjnë në një fazë të re, që nuk ka kthim pas. Nëse ke ardhur deri këtu, kjo nuk është rastësi. Ndoshta ke ndjer diçka gjatë këtij rrugëtimi. Ndoshta disa fjalë të prekën më thellë se të tjerat. Dëgjoj me kujdes. Para se Marsi të mbarojë, do të marrësh një konfirmim, një shenjë, një moment qartësie. Mos e shpërfill,
Mos e racionalizo me njëherë. Mos e shty, sepse disa mundësi nuk trokasin dy herë. Nëse kjo video të foli, përte së të seni në prag të diçkaje më të madhe se sa mendon. Dhe kur shenja të vi, dua që ta kujtosh këtë moment, sepse zgjimi nuk fillon kur ndodh ngjarja. Zgjimi fillon kur je gati ta pranosh. Nëse ndjen se je gati, shkruaj në komente. Unë jam gati. Le të shohim sa prej jush janë në prag të ndryshimit.